Falënderime dhe lavdërimet i takojnë Allahu xhelle xhelalu, atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falë kërkojmë. Salavatet mbi pejgamberin alayhis salam, familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. E me pastaj të ndershëm vëllezër besimtar të pranishëm, llojet e adhurimeve dhe mundësitë për të afruar te Allahu i Madhërisëm janë të shumta. Një prej adhurimeve, ibadeteve që Zoti e don shumë, e çmon shumë, e vlerëson dhe paguan për te shumë, e që ky adhurim në fakt na përcjell në xhami, në shtëpi, në shkollë, në rrugë, në vend punës, është adhurimi i kërkimit të dijes, dituria, ilmi, aja mbi të cilën ndërtohen vlerat. Prandaj të ndershëm nxënës, student, prind, studiues, lexues, të gjithë ne, dituria është jeta e zemrës. Dituria është qiltërsia e mendjes. Dituria është gëzimi i shpirtit. Dituria është shoqëruesi më i miri në vetmi. Dituria është zbuluesi i dyshimeve. Përmes diturisë arrim vlera të shumta. Përmes diturisë arrim që të ofrohemi tek Allahu i Madhërisëm. Merja me te është afrim tek Allahu xhelle xhelaluhu. Kujdesi për te është shpërblim te Allahu. Shpërndarja e saj është sadaka. Marrja e saj është më e nevojshme se sa ushqimi dhe pijet. Prandaj të ndershëm vëllezër, do të mundohemi të themi pak fjalë për shkak kushteve klimatike lidhur me kërkimin dhe vlerën e kërkimit të dijes. Të ndershëm vëllezër, kjo hyrje determinon se vërtet shumë të arsyeshme kanë qenë dhe arsyetohen mesazhet e para hynore që i drejtohen kërkimit të diturisë. Por Allahu xhelle xhelaluhu ajetet e para që i ka zbritur në Kur'an na drejtohet që të pajisemi me dituri. Kjo nuk njeh grup moshe, nuk njeh komunitet. Këtu hym të gjithë. Prandaj Allahu xhelle xhelaluhu të gjithëve na drejtohet. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Lexo, studio në emër të Zotit i cili krijoi çdo gjë. Mbi vlerën e diturisë Allahu i ngrit njerëzit. Siç thot në Kur'an, yerfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allahu do t'i ngrit në shkallë të larta dy grupe të njerëzve, besimtarët dhe ata të cilët janë të pajisur me dituri. E pastaj Allahu ngrit pyetjen dhe vetë përgjigjet, se s'ka të krahasuar në mes atyre që janë të ditur dhe atyre që janë të paditur. Kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Allahu po pyet. Pyetja ata, a janë të barabartë ata që dinë me ata që nuk dinë? Gjithsesi se jo. E vetmja vlerë që Allahu i Madhërisëm ka kërkuar nga pejgamberi alayhis salam që të kërkoj shtimin është dituria. Askun Kur'an Allahu nuk e ka porosit pejgamberin alayhis salam mu lut mjashtuni diçka përveç diturisë. I ka thënë wa qur rabbi zidni ilma, dhe thuaj o Zot shtoma diturin. Nuk e ka porosit Allahu për asgjë tjetër mjashtu, sepse mbi vlerën të diturisë ose mbi bazën e këtij ibadeti adhurimi ngriten vlera të tjera edhe në jetën e kësaj bote dhe në botën tjetër. E gjithsesi që mesazhet e pejgamberit janë shumë të mëdha që flasin për vlerën e diturisë. Praktikisht dietarët i ka rëndit trashëgimtar të pejgamberëve mbi bazën e dijes. Vërtet dietarët janë trashëgimtar të pejgamberëve. E për shkak se ky ibadet është i çmuar te Allahu, por kërkimi i dijes është ibadet. Nuk është hobi, nuk është humbje kohe, nuk është lodhje, por është vlerë. Prandaj dhe për kërkuesin e diturisë lutën çka ka krijesa në tokë, edhe në deti, edhe në qiell engjujt, për shkak vlerës së madhe që ka dhe kërkuesi i diturisë është në rrugën e Allahu xhelle xhelalu. Dhe me të drejtë dietarët islam kur flasin për kërkimin e dijes, thonë se kërkimi i dijes, marrja e dijes, nxënja e dijes, investimi në dije është adhurim i mbrëmshëm. Prandaj dhe me të drejtë Imam Shafiu, Allahu mëshiroft, kur flet për dijen, ka thënë se kërkimi i dijes te Zoti është më me vlerë se sa namazi nafile. Dhe të tjera mendime që dietarët islam flasin mbi vlerën e dijes.
Prandaj të ndershëm vëllezër, me qenë se jemi në hyrje të vitit akademik, duam që ne si prind fillimisht të vetë disohemi për marrjen e dijes, për nxënien e dijes, pavarësisht moshës. Ne do të jemi modeli i kërkimit të dijes. Ne do të ndajmë kohë për me lexu, sa do pak në ditë, e që pastaj ta ndjekin rrugën tonë pasardhësit. E mbi të gjitha të ndershëm vëllezër, mesazhi im në këtë hutbë do të ishte ky: investo kapital për librin, ndaje një kapital vjetor për me ble libra, me pas një bibliotekë në shtëpi. Siç po ndajmë kapital për gardarob, për kerre, për vetura, për shtëpi e kështu me radhë, ndaje një kapital me pas një bibliotekë në shtëpi, që fëmiu, nipi, mbesa, të ka libra për të lexu, dhe kështu proj qasemi dijes të ndershëm vëllezër. Kjo në pika të shkurta është sa i përket vlerës së dijes, gjithsesi që shumë çka ka për thënë, por për shkak të kushteve klimatike, këtu po e përfundoj këtë hutbë, duke lutur Allahun e Madhreshëm që të na bëjë prej kërkuesve të dijes, të na pajisë me dije të mirëfillt dhe të punojmë me dijen që na ka dhuruar Allahu i Madhreshëm. E them këtë që ndëgjuat, kërkoj falje për vetvete dhe për ju, kërkoni ju falje sepse Allah është falësim. Të ndershëm vëllezër të pranishëm, pra në hyrje të vitit shkollor, pra për nxënësit që kanë filluar muajin e kaluar dhe studentët që do të fillojnë këtë muaj studimet e tyre akademike, uroj dhe lutem që Zoti t'ju jap sukses, begati dhe mirësi në komplet vitin e tyre shkollor, por gjithsesi dua që përveç kësaj të jetë një mesazh inkurajues për nxënësit e dijes, por edhe për ne si prind, sepse kërkimi i dijes të ndershëm vëllezër, tham nuk njeh mosh, në çfarë do kohë që je, në çfarë do moshe që je, pavarësisht profesionit që ke, ndaje një pjesë ditës të paktën për t'i lexuar 2 rreshta, sepse hin bëhesh pjesë e keq që dy në shpërblimeve që u cekën këtu sot në hutbë. E pastaj e pasuron memorien, e pastaj pasuron dijen tone, e pastaj me dije i ndërton vlerat në jetën e kësaj bote. Pra edhe jeta bëhet më e këndshme, edhe mendja këndellet, edhe zemra çiltërsohet, edhe shpirti plotësohet. Pra është një gamë e gjerë e vlerave, prandaj pra me të drejtë dietarët islam kërkimin e dijes konsiderojnë pjesë të adhurimit, ibadet, jo vetëm kërkimi i dijes dhe pjesë e kohës, por është pjesë e cila na afron te Allahu i Madhreshëm dhe gjithsesi e dobishme në jetën e kësaj bote. Allahu na pajis me dije të shëndosh, e cila është e dobishme për vetvete, për familje, për shoqëri, e cila dije na afron radh parë te Zoti i Madhreshëm, e pastaj edhe zgjerohet për të tjerët. Lutim Allahun për udhëzim për vetvete, familjarët tanë, fëmijët tanë dhe t'juajt dhe për gjithë muslimanët. Lutim Allahun xhele xhelaluhu që Allahu t'ia lehtëson gjendjen e muslimanëve, ata që janë në tokë, ata që janë në deti, ata që janë në ajër. Lutim Allahun që Allahu t'i shëron të smuarit tanë, t'i mëshiron të vdekurit tanë.